Mos haro mi marr qirat edhe ngutu. Ku dhe gjysore vin musafir? Shemsi, nalu! Gjendja e llogaris duaj është shumë e ulët për të bërë thirrje. O, torta qikës më ka met miker! E sa vjet i boni qika? 10 i ka vo sot. M'vjen keq, ju lutemi rimbushën e llogarin tuaj. Ani vish thujle të më thirrë! Thuaj të lutem. Je lodhur nga mbushjet dhe rimbushjet? Del një ipko mujore dhe për vetëm 10 euro përfitoni 300 minuta kombëtar, 300 SMS dhe 300 MB internet 3G, plus 1 GB internet 3G falas për 6 muaj rasht. Ipko, fol shlir.